Testimi i majtë për mësuesit ka mbledhur sërish Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik në një dëgjesë me Ministren e Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola. Komisionerët e Partisë Demokratike këmbgulin se testimi është jashtë ligjit dhe i panevojshëm. Sipas tyre, ka format e tjera për të identifikuar kualifikimin e mësuesve. Testimi që po ndërmerret nuk është i nevojshëm. Ju keni në dorë të gjithë infrastrukturën institucionale që ju jep ligji dhe mekanizmat për ta rritur shkallën e kualifikimit të mësuesve. Ndërsa Ministrja Nikola u shpreh se testimi i majit, ashtu si ai i muajit dhjetor, është një sukses. Dhe se nuk ka gjetje më të ndershme përballë situatës e krijuar në arsim, ku 50% e mësuesve nuk punojnë në profilin përkatës. Ndërkohë që ju kontestoni testimin që u krye dhe ai rezulton në fakt në një sukses, si ka mundësi që gjithë ky kontestim dhe gjithë ky angazhim i opozitës për atë që ka ndodhur dhe pritet të ndodhë, por i referohemi të faktën asaj që ka ndodhur, Ministria e Arsimit dhe gjithë ky proces nuk ka asnjë ankimim. Bërtisni për ligjin, ju që e shkelët ligjin. Në mbledhjen e sotme u diskutua edhe për korrupsionin në arsim. Ishte vetë ministria që pranoi se ka patur 60 kallëzime nga Ministria e Arsimit për anëtarët të stafit akademik, subjekteve apo edhe administratës mësimore, ndëshkimi i të cilëve është një proces në vijim.